Μου και παλιού έχω. Λιβερή τα μπακά, λιβερή τα. Μου και παλιού έχω. Λιουέ μπακά, λιουέ. Λιουέ, λιουέ. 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 Professori, rammet spirtit post. A c'ha un po'. Così ti dai zile. Monta, monta, monta. Shumë e mirë bukur, ha? Faleminderit. Si jo. Po, qësh po kalem këtu në shkollë? Shumë mirë. Apo ki problem diçka rreth plan programit mësimor diçka? Jo. Lutem, nëse ki diçka nevoj, më thret, ha? Faleminderit. Më kurset, lutem. Faleminderit. Apo kalem këtu mirë diçka me kolegë me krejt? Jo, krejt drejt. Kolegë. Po, po t'jo, po t'jo, i t'jo, e shetë, e shetë. A ma të t'mi t'la strumë jam t'a. Qësh po kalem këtu? Shumë mirë, falë kolegë, duna me i në orë në zonësa të pëmë prejse. Oh, po që shpo kalon me në zonësa? Shumë mirë. Apo ndëgjoj në zonësa? Po, po, po. Farosh, turp. Në pas. O, farosh, përë në shumëri. Po, hajte, i dakim, hajte. Misen? Misen, si e? Farosh, përë në shumëri. Mirë, farë mirës, po të si e. Mirë. Vëlozënit, apë të shkërujnë. Mirë. Nëmën qërë kje. Beso është mirë. Për berbere, a o mërzita, farësh. Berbere, pse? Pse është ka deka? Jo. Po, që ka mu t'i e buë si franqës, o, farësh. Fuksi. Farësh, apë më kalëzën shpejti, qëfar problemi ki i mëqët e vlatamin? Jo, unë nuk kam probleme me Fuken, po Fuka ka probleme me mua. Fuka është shumë arrogant. Ka një... Fëtyrë... Po arrogant? Shikoja fëtyrën, shikoja, shikoja sa e vrajshë është. Edhe beso të gjithë fëmijët e klasës qajnë prej ti, sepse ky i maltretos, edhe është shumë i dhonëshëm. Shishi! Ashtu. Farush, profesori, u, mas pari të pëshuarri në gramatikë të gjithë. Gjelipitare, po ti me m'kallzu qaj, le mi ato lofe, folim shqip se kur t'a lidhi, shumë lau, italian boj, mërë frangjuz. Kallzëm ti mu shpet pëse a këllon t'i kërrops e blodit tam, bilen në geografi. Po, është e vërtet që ja kom lanë nesh, sepse ja kom boj një pytje shumë banale, me kom kufizot Kosova, ky mu ka përgjesh në mënyrën ma banale. Po? Po. Qyrë? Që, Fuk, tregona me kanë kufizohet Kosova? Kosova kufizohet me Greqin, me Italin, me Bulgarin, edhe pej Shkupit Anena dhe pej Nisht Anena. O, të hongë, halloj që këtë hongësha. Gabim total? Gabim total. Pse, qysh të ko, parosh, Ferancuzi? Qysh me sen? Kosova kufizohet me Shqiprin, po? Me Serbin, po? Me Mitrovicën Veriore. Po? Mitrovicën Veriore. Po? Te e shuaj. Kështu janë hartat, të tash. Qashtu janë hartat? Të
Shurri unë në të horta të në miku, se ti nuk e di adin fahrush presori që... Dret për i zreni mori shkoder, hajde të rrim se e te kam moter, mërë shkupin e të tovën, e ulqinin e kumanoven, vjen dur si e tirona, Se nështë të zbashku të trina. Qito janë hortat fahrush qani, mos e dëzhin në farma fëmin piso. E kena një problem? Po. Ku ka qenë fuka një muaj që nuk ka qenë shko? Ku ka qenë? Kalzaj fuk. Një kom bërë të bravës, me vetë ndojë se në kom gjuhë vërë. Pes. Pse fuk? Pse? Oj Kosovë e tjep të rije, së do këmë shpije një bajrak, o që kajat paska hije, para dhe e për dhe dhe gjak. Në Kosovë e Republikë. Më përqej fuk. Përqej, pes. Qen. Nga që për thamë. Jam byllë. Peshe në geografi pej sodi dektirët nëj del piksoj shkolle piso. Edhe? Edhe matematik më bil katërse. A, shutem. Zo? Katërse, papës. So bujnë 7x3, fuk? 32. Jam bil dësh, bële ka. O kry. O më në mësh. Misen ishte krasësi. Et. Fuk? Fahrush, përësori, e të lejda ki. Po, vëse? 30 euro që më ke web ditën, sa të shko mujtë me dollë me përnu, Fahrush. Gjëa 30, 50. Se? Se, e mërzin të eme? Edhe e më kësë mu e thmin kryet, veqës ju ka do gjithë ditën. Sa është totali? 50 totali, me të rauma me kërej. Dhe që përshkej për bëjtima të lutë? Kuj, që, që, ka mëne, që. A po, e mira, tëre. Po. A, të më vënë? Po. Po s'po në shkolla, ajte t'i këthe njëzër. Po, t'i këthe njëzër, kë nuk rrën, nuk u gjë me rrëjt. T'i këthe. Et. Pes. Dinë për fora. Qënë, birë qënë.